E vudre besoj të gjithë plurin që ngriti dje në opinion rendja pas Baltovinës është shkaktuar në prurimin e tunelit të Skërficës. Analistë opinionistë, opozitarë dhe publicistë u morën vetëm me banalitetin e ulët që ishte ndërtuar me një skenar perfide djallëzor të Edi Ramës në rrugën e Kardhiqit, i cili kishte urdhëruar bashkitë gjirokastere Tepelen të sillnin te tuneli të gjithë grupet folklorike, të cilët ishin prezent prej disa ditësh në qytetin e Gurt në një festival për ritet pagane. Madje raportohet se kryebashkiaku i ka thënë në telefon që të dërgoj sa më shumë grupe për t'i pasur edhe në stolin e rezervave nëse lodhen të parët. Pra i gjithë spektakli ishte planifikuar prej Edi Ramës që i gjithë mileti mediatik të zhytej në të thellë, siç ndodh me një të shastisur nga vapa e sapo gjen një pellgë apo hurdh të freskët uji. E u morën me këngët sulmuan popullin militantët folkloristët, të cilëve çfarë su than. Kur e vërteta është se ata grupe janë sa i disur padyshim se ndryshe nuk shkonin. Është natyrisht e shëmtuar ai spektakël banal kur dëgjonim këngë Iso për Bablokun që gjasme nuk i ka qejf lajkat, por ky spektakël nuk është thelbi asaj që duhet komentuar dhe analizuar nga ngjarja e djeshme. Tuneli i Skërficës është një vepër publike që ka brenda miliona që u janë marrë taksa paguesve, e që askush nuk ka reaguar për këtë, pra sa të egzagjeruara kanë qenë kostot. Pak vite më parë, projekti i Skërficës tronditi një qeveri të tërë, aq sa i hëngri kokën i shkreu të autoritetit rrugor shqiptar Soni Laqato, pasi refuzoi që t'i japë me firmën e saj tenderin rroku të tuneleve, i cili e ka bërë paran publike si mallin e babës, që pa ju dridhur qerpiku lëviz mjetet shpuese nga tuneli i Murrizit në rrugën e Arbrit e i çon në Llogara. Duke lënë dibranët që të udhëtojnë sërish në një rrugë të frikshme, në Llogara nuk ka asnjë firmë turke, por është vetë rroku i gjokajve i cili bën shtiteket. Përse nuk than asgjë askush nga ata që hodhën pluhur pafund në lidhje me spektaklin Bajate e Edi Ramës në Skërficë? Injoroni marrinat e një kryeministri që gjithçka e konsideron një cirk, ndërkohë nga ana tjetër lekët i merre i çon ku të doj një lloj sikur ti ketë arkës e ti. Qeveria merr borxhe të mëdha publike duke vendosur vet, kryen koncesione të mëdha në shëndetësi, rrugë, porte e hekurudha, duke lëvizur fonde pa pyetur askënd. E të gjithë merren me budallëqet e ballukut e Kumbaros që nuk janë gjë tjetër veç se pjesë e cirkut të fshatit të Edi Ramës. Fshat që kompletohet edhe më shumë kur aty janë tërmeti i Tepelenës dhe golemi i Gjirokastrës, bashkë me Damianin, të cilët nuk din as gjeografinë e klasës 4 të shkollës fillore, duke ngatëruar drinon me vjosën e mufka që nuk mbarojnë kurrë. Ndërsa Sali Berisha bën protest për të mbetur me zor në politike që të marr zvarr opozitën rreth vetes, askush nuk bën asgjë për të krijuar një masë të madhe proteste në lidhje me gjithë këto miliarda që Edi Rama i administron pas një përgjegjësi dhe llogari. Si ka mundësi që shpuesët e gjokës ikën nga rruga e Arbrit në Llogara e atje nuk gërmon kushe, asnjëri nuk flet? Si mund të lihet në mes një vepër publike që ka afate e për më shumë parata i merr ditë për ditë edhe kur i ka pezulluar punimet? A do të marrë para shtes për idiotësinë e tij që ka nisur hapjen e një tuneli pa e ditur si do të jetë masa gjeologjike? Pa dyshim që do të marrë kur në fakt edhe koncesionari në fjalë, por edhe ministra, duhet të shkojnë para gjyqit për këtë abuzim gjigant që kanë kryer me paratë e këtij vendi të varfër. Ja, për këto duhet të gjymonte dje opinioni publik, e jo për budallëqet që bën Rama me skenar masoviku, që më mirë më bukur i kanë kryer punonjësit e dikurshëm të kulturës sesa këto ministreshat e kryebashkiakët ignorant. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.